jemi në shkollën e mesme, ekonomike 8 shtatorit të në Tetov. Le të ndjekim një video, më pas do të themi prapë për të komentuar sepse kam ardhur këtu sot. Në fakt, kreta jo që e keni pa, te kjo video jo, ka ndodhur në këtë shkollën prapa meje. Ende është e pa vërtetuar nëse gjithë IB Joss është luajtur online, ka qenë vetëm loj, dhe pse pëndodhë në orën e informatikës, kur në fakt në pranit në zënsve duhet të ishte profesori. Ka qenë aty profesori, ka qenë gjatë pauzës, dhe cili është komenti i drejtorisë do të shojmë tani. Shëndetje. Ti bë, si të ko? Ajo, ma e, ku e shëndet? Drejtoresha Shihej është qetësume pse ne kishim shku. Në fakt ajo tha se asnjëherë nuk kemi shku në këtë mënyrë. Në fakt rrethana kanë qenë për shku në këtë mënyrë se nga kjo shkollë do të mund të dilshin bigjës gjithë arshëm të Tetovës. Tetova e ka vërtetu se ka shumë lojrat bigjësit, por nuk e kishin vërtetu që edhe në shkollë mund të luajnë. Ta të gjëmë pak fillimin e deklaratës drejtoreshës. Ajo shihet në fakt e shqetësume, por thot që do të merë masa. Dhe që sot do të ketë biset edhe me nëzënsit të cilët jam pa në video, por edhe me profesorët. Tregon për fëmijët të cilët në orën informatikës luajnë bigjos. E keni vërtetuar videon, luajnë bigjos online, apo ka qenë vetëm loj? Videon nuk e kom vërtetu, se unë nuk e kom, e kam pa në televizion. Unë dëgjo t'ju para shqipi që kur thoni bigjos, për çka e keni fjallën? Për çatë bigjosin që shihet në video? E keni fjallën investojnë pare dhe fitojnë ma shumë? A është bigjos online? Ajo që shihet është bigjos online. A është vetëm loj? Ajo që shihet është loj kompjuterik. Po, a guzojnë fëmijë të alojnë atë lojnë, orë në informatikës? Jo, nuk guzojnë. Keni... Po, modifikohet pak fjala në momentin kur i thuhet bigjos. Se publiku nuk e dinë dhe kujton se me vërtet kanë lujt bigjos. Dhe ne i bie që kemi pas aparate për të nxjerë para aty. Dhe ato kanë fut, jo. 100 euro kanë nxjerë 500 ose dhe një eri kanë fut. Në fakt, këtë pyta e keni vërtetua është bigjos online ose vetë ka qenë një loj kompjuterike? Unë me sa e kam pa, ka qenë loj kompjuterike që luhen online prej internetit. Jo të downloadume në kompjuter. Me thonë ato kanë kliku nga Google-i, faqet që dalin lojrat të ndryshme, me gjithë se në detaje nuk e kom verifiku e ndë se sot pres të koha me nëzonsit. Dihen nëzonsit? Supozohet, jo, nuk dihen. Drejtoresh, jemi në një proces edukativ arsimor. Procesi edukativ, shkilen ligjet gjatë asaj videoje dhe a duhet dikush në bajë përgjegjësi. Në fakt, profesori pësë ka qenë në atë moment, ose pësë si ka kontrolu nëzonsit në atë moment. Tani, kur jemi të përgjegjësia në momentin që nëzonsit janë në klasë, në orën informatikës, në kabinetin tonë informatikë mbajnë tre profesorë. Me pritë të cilëve njëni është Macedon, me nëzënësit e paraleleve Macedon, e dy profesorë shqiptarë. Përgjegjësi kanë profesorët të cilët kanë qenë në orë momentin e caktu. Por ama, supozohet, si mbas bisedëve që kemi pas, me gjithë se s'kanë qenë shumë formale dhe rritash, sot kemi një takim, se nëzënësit kanë lujt në ato 3-4 minuta, dërisa bie zilja regulohen 5 minuta pauzë, dhe me sa pa, shkurtimisht, në atë historikun e kompjuterit, ashtu ishin, 2 minuta, 3 minuta, 1 minut, është lujt. Dërisa vinë profesorit, ato e mbyllin qasjen. Ndoshta është gabim që ka pas internet të lidhur, po aty në vëduhet interneti normal, për ta përdorë për punët e të përdiqme. Dhe është keq përdorë momenti, po ato jo në zonës, me qenë se i kanë kërku, i kanë lujt, si duke ti lujnë vazhdimisht. Edhe i din ato. Kur thuhet luhet bigjos në shkollë, i bie pak i modifikum lajmi, i bie sikur me desh të thoni se ne e kemi në kurikullat,
e kanë obligim ta mësojnë, mësojnë bashkë me profesorin. Jo, ne nuk e thomi, ne thomi atë që e shohim. Atë që e shihni është një video 20 sekondëshe. Në të cilën luhet bigjoz. Jo, luhet loj e bigjozit. Loj online. E bigjozit. Po, bigjozi thuhet se edhe online investohen pare. Po. Në ditë të sotit online luhet, fitohet, humbet. Kjo fakt, është loj bigjozi. Drejtoresha, nuk mund ta dëgjojmë krejt deklaratën e drejtoreshës se ka fol nëse më permison krenari gjysore. 25 minuta, okay. 25 minuta, kështu që ne nuk kemi hapësirë kohore për ta lëshu komplet deklaratën, po keni dëgju dy pjesë të rëndësishme, po ja ulëshoj edhe një pjesë të rëndësishme, edhe po e përmbyllim këtë kronikë për ta. A do mbaj dikush përgjegjësi për këtë, sepse në fakt nëse prej këtu dalim bigjozgji, atëherë çfarë presni për në të ardhmen? Ato janë zonës të viteve të para, që duke në video, të cilët të ne, të koshmini të kjo java që ishte, kishin bush tre javë që kanë ardhë. Dhe i bje se i kemi marrë nga që në përgaditur me atë, dhe është e vërtet se prim vit parë, derin vit 4, ne i kultivojmë goxha shumë, dhe nga dalin shumë atë mirë për asaj që vinë. Kjo është e vërtetume, e verifikume, këtë e verifikojnë sukseset e mdhaj që i kemi pas. Edhe në aspekt të mesatareve, për edhe në aspekt të regullësis, disiplinës, edhe sendeve qera. Me thëmë, është pa dhe është verifiku se kemi ngritje edhe të mesatares, edhe të regullëshmëris në zonësve prim vit parë dhe rin vit 4, kur kalojnë. Dhe me thëmë, këto në zonës që shife në video, kem pas 3 javë që në regjistru. Të ne në shko, prej një shtatori, dheri me 22-23 sa ishte javën e kalume, dheri sa u plasu video. Fakt theksin e kam të profesorët të tjetë kanë qenë, ata do të mbajnë e farloj për gjithësi? Pa, ato do të mbajnë, unë nuk unë bisedu, ende konkretisht sot të bisedoj, si ishte e prem të vonë, edhe ishte vikendi, ato normal se nuk ikin asë një loj përgjëtësie, zatën këtu ishin edhe inspektorët me aludime, unë nuk mundi të gjykoj asë një send për deri sa nuk unë vërtetu. Është shfrytëzu si duket kjo gap, mos e egzageroni për të keqë, jep një pak... Këtë do themi që kabineti ishte i mirë, ama që është lutë pak bigjoz, ha? Nuk është lutë bigjoz, nuk isha lutë, mos e keqë përdojnë një këtë vjallë, nuk është lutë bigjoz, është lutë një loj... është lutë një loj kompjuterike që i përgjanë të bigjoz. A bon, kështu të themi? I përgjanë. Se ishin loj, ashtë. Po, po, ka loj online. Unë falenderoj që paka shumë nga prite, kështu që si e dhe më ne. Po, fakt, ne jemi dëshmitar që drejtoresha nga ka prite dhe më mirë, se tash, por se tash erdhëm pa tregu dhe... Kemi kujto se të të nga befasoni. Po jo, e kemi befasu pak drejtoresha, se nga ka prite vim kështu. Gjithse si, drejtoresha presoj që ne dhe ju, zbashku të kontribuojmë që nga kjo ambient, nga kjo shkollë shumë mirë e ndërtuar, ashtu si që ta drejtoresha, një shkollë e cila ka pa shumë investime në periudën e fundit, një shkollë që nuk i mungon, ti themi asë një gosht tani, të mos dalin bigjoz gji, po të ndalin në zënës të cilët ne dhe ju dhe drejtoresha dhe të krenojme në të ardhme. Deri në video në qetër, në kohë në video dhe me më rupafshim.